Dhe e treta e vërteta, Lurjeta, unë dua të falenderoj shumë. Dhe tani dua të ndaj edhe me ata që janë këtu dhe po na ndjekin, që ti u tregove zëmërgjër dhe pasi u mendove, nuk the jo për të qenë pjesë e skuadrës sonë, e skuadrës sonë të 25 prillit, ku me knajsin dhe me ndej më të madh timin dhe të forcës tonë politike, ne do kemi një përfaqësues të një shtrese të gjërë shoqërore, që janë gjyshrit dhe gjyshet, dhe sigurisht një përfaqësues kaq të denjë dhe kaq vital, që ka akoma shumë për të dhënë, dhe që nga maja eksperiencës vetë dhe nga maja e integritetit vetë pa diskutushëm, por edhe, dhe ta themi dhe në fund, e eksperiencës jo vetëm si inxhiniere, por edhe si nën, edhe si gjyshe. Edhe si stërgjyshe. Do jesh një ndim, do jesh një ndim e madhe për të na shkullur veshin me kujdes, që mos na e këpusësh, por që ne të mund të jemi gjithmonë të fokusuar. Kështu që Lulieta është simboli i gjithë asaj përpjekje solidare të shqiptarëve që u bën bash si asnjëherë më parë në ato momente të tmerrshme, dhe patjetër është edhe mishërimi i asaj ambicies sime dhe i dëshirës madhe që skuadra jonë, përfaqësuesit tanë në parlament, njerëzit që flasin në emër të njerëzve, të jenë sa më shumë në sinkron me ta dhe të jenë sa më shumë shëmbulltyra e tyre. Dhe për herë të parë në këtë histori të gjatë, të gjithë pensionistët do të kenë njeriu në tyre, aty. Dhe kur kam thënë që deputeti që duam do të thotë njerëz të rinj, ide të reja, forca të reja, por jo thjesht mosha të reja, kam pasur parasysh pikërisht mundësinë që të kemi të gjitha moshat dhe të gjitha grupet. Nuk kam menduar, t'ju them drejtën, që do arrinim që ta bindim Lulietën, por nuk na ka bërë plotësisht vështirë. Ishte një kohë për të menduar, erdhi poja. Nuk të kërkoj tani të thuash gjë nëse s'do të thuash, por realisht jam shumë mirënjohës dhe jam shumë realisht i qetë dhe i lehtësuar edhe, si thuash, i dëshiruar që të shkojmë përpara njerëzve dhe të kem krah dy simbole të mëdha të këtyre dy goditëve të mëdha, najadën nga njëra anë, ty nga ana tjetër. Dy gratë të jashtëzakonshme. Faleminderit shumë për konsideratat, do bëjmë më të mirën. Dhe përpiqemi sa të kemi fuqi të bëjmë për këtë vendin tonë që e kemi shumë të shtrenjtë, edhe për këtë popullin tonë që gjithkohon ka qenë i vuajtur, po do shikoj dritë se s'bën patjetër. Të falenderoj shumë, nuk të mbaj më gjatë këmbë, po të përcjell, mbas lajmit se do të kemi një stërgjyshe në skuadrën tonë,